Mirdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejt për drejt, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për një ngjarje të rëndë që ka tronditur opinionin mbar publik. Do të flasim pikërisht për atë çfarë ka ndodhur në fshatin Velçan të Pogradecit vetëm një vit më parë, ku është përdhunuar një vajzë 15 vjeçare. Kush është historia, na njeh me të gjitha detajet, Iris Greshda, dhe rikthehemi drejt për së drejti, jo vetëm me vajzën që në atë kohë ka qenë 15 vjeçare, aktualisht ende nuk e ka bërë 16 e saj, por edhe me dy prindrit për të hedhur dritë mbi pjesën post asaj çfarë ka ndodhur në këtë familje, ku ajo lindi si fryt i këtij përdhunimi, një djalë i cili ka 5 muaj që është në shtëpinë e foshnjës në Tiranë, por vazhdojnë kërcënimet nga ana e familjarëve të përdhunuesit. Ndiqni këtë material dhe rikthehemi një herë në studio. Momente tmerri dhe frikë ka përjetuar një emitur nga Pogradeci në muajin mars të vitit të kaluar, kur një burr 55 vjeçar i ka hyrë në banesë dhe e ka përdhunuar. Pas këtij akti të rënd, historia merr një tjetër rrjedh. Emitura mbetet shtatzën dhe nën presion tregon se fëmia është fryt i një përdhunimi. Nën shoqërinë e një psikologe, 15 vjeçaria ka denoncuar shtetasin LB 55 vjeç, ndërsa policia u vu me njëherë në atë kohë në lëvizje dhe arrestoi. Tashmë 55 vjeçarin nuk e shpëton dot asgjë nga burgu. Por me gjithë dëshmitë e vajzës dhe familjarëve të saj, që e kishin 55 vjeçarin mik shtëpie, ky i fundit fillimisht i mohoi kategorikisht akuzat, madje dhe të afërmit e tij deklaruan se kjo gjë ishte një shpifje. Por tashmë nuk ka asnjë dyshim. Gazetarja jon Iris Greshda ka raportuar për News 24 se analiza e ADN-s ka treguar që babai i fëmijës është pikërisht ky 55 vjeçar me inicialet LB. Mostra gjaku të foshnjës dhe të babait janë krahasuar dhe ka rezultuar se ai është babai i fëmijës së 16 vjeçares, e cila kur ndodhi abuzimi ishte nxënëse në klasë të 9. Emitura ka thënë përpara policëve se ka pasur frikë të tregojë, por kur ishte shtatzën, presioni ndaj saj ishte shtuar. Ngjarjen e mbajta të fshehur për 8 muaj nga frika, fillimisht u tregova prindërve, thot ajo, duke shtuar se ishin pikërisht ata që bënin denoncim në polici. Për tronditjen e thellë kanë reaguar dhe prindrit e anës, sipas së cilëve jeta e saj është e shkatëruar. Ata gjithashtu kanë bërë thirrje për dënim maksimal për 55 vjeçarin. Mes dhimbjes për dramën e shkaktuar familjes së saj, nëna e anës tregon kërcënimet e vazhdueshme të familjes së 55 vjeçarit. Ajo kërkon dënim maksimal për atë që i shkatërroi jetën e vajzës së saj, vetëm kur ajo ishte 15 vjeç. Me këtë ngjarje tronditse do të zhvillohet në studion e emisionit me zemër të hapur një debat midis ekspertëve për të orientuar sa më saktë jo vetëm këtë familje, po për të çuar edhe opinionin publik dhe gjitha institucionet shtetërore që kanë në dorë fatin e kësaj vajze, ende pa i bërë të 16 e saj, por edhe të familjes. Vazhdon të qëndrojë për te përbuzjes dhe thashëthemeve në fshatin Velçan, por edhe kërcënimeve të drejt për drejta që familja e autorit të përdhunimit i bëjmë vazhdimisht kësaj familje. Do mësojmë shumë detaje të tjera, por me mua në studio është vajza, e cila është 15 vjeç e gjysmë, vetëm pas pak muajsh ajo mbushi 16, kanë udhëtuar që nga mbrëmja e kaluar në kujdesin edhe të koleges Iris Greshda, drejt për së drejti për të ardhur në Tiranë, në studion e emisionit me zemër të hapur, ajo shoqëruar nga dy prindrit dhe unë i përshëndes në këto momente. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Në fakt, dua të theksoj jo vetëm për ju, por edhe për gjithë ata që na ndjekin në transmetim të drejt për drejt, për të ruajtur anonimatin tuaj, ne ju kemi vendosur një emër dhe të kemi quajtur Ana, por ky nuk është emri yt i vërtet, dhe të gjitha këto i bëjmë për të mos u identifikuar as familja jote dhe as ti vet. Përballë jush është ajo që ka bërë të mundur realizimin e këtij emisioni dhe në kujdesin e saj ju keni udhëtuar nga fshati Velçan, shumë orë udhëtimi, duhet thënë, sepse është një terren shumë i vështirë në fshatin tuaj. Kolegja Iris Greshda, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Vis. Si vajti rruga, Iris? Jeni nisur rreth 12 natës, besoj, e vërtet. Jemi nisur rreth orës 12 dhe ka qenë vërtet terren shumë i vështirë. Është një fshat shumë i thellë i zonës së Pogradecit. Ideja jonë ishte që ne patjetër donim ta sillim këtë familje, pasi vuajtja e tyre dhe drama është tepër e madhe dhe realisht ka prekur gjithë opinionin publik. Dhe sigurisht që duam t'i vim në ndihmë
që drejtësia të vjetë në vend. Patjetër, Iris, vetëm duhet theksuar që Agjencia e Lajmeve Ballkanweb dhe ju vetë në personalisht e keni ndjekur hap pas hapi që kur ndodhi ngjarja në marsin e vitit kaluar dhe deri në këto momente që jemi në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit me zemër të hapur. Prandaj ditën e sotme ne kemi ekspertët më të mirë dhe fillojmë me zotin Ylli Kameri, avokat. Përshëndetje, mirë se erdhët. Në krahun e avokatit Lorela Garuli, pedagoge e psikologjisë, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Nga Universiteti Luarasi kam pedagogun Spiro Paço, përshëndetje, mirë se erdhët. Studentin Donald Zeqo, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Avokat, përpara se të nisim me rrëfimin e 15 vjeçares, me ndihmën e familjarëve, nënës dhe babait, publiku ndoshta nuk e ka këtë privilegj në thonjza që kemi ne, të shikojmë këtë familje të vujtur përballë nesh dhe të mundohemi të jemi profesionistë duke lënë edhe emocionet personale që na japin histori të tilla. Nuk e di si mund të ndjehet një avokat i cili mbron vazhdimisht shtresat vulnerabël dhe në nevojë klientët e tij në zyrën e tij avokatore çdo ditë, por përballë kësaj drame si ndjehesh sot edhe në rolin e babait. Pikës pari, emisioni me zemër të hapur ka kapur një temë e cila është një temë shumë delikate, një temë e pranishme në të gjitha shoqëritë, një temë e cila ka të bëjë me marrëdhënie tabu, marrëdhënie seksuale me persona të mitur, të cilët rrezikohet që të mos kenë arritur pjekurinë seksuale. Dhe në rastin konkret kemi të bëjmë me një person të mitur, fatmirësisht shtatzania të cilës ka vajtur mirë dhe normalisht duhet ndiqet pikës pari nën kontrollin mjekësor. Si avokat gjithmonë kemi parasysh që të mbajmë nën kontroll shëndetin mendor të personit, pasi traumat dhe paragjykimet shoqërore krijojnë tensionet të jashtëzakonshme edhe ndër profesionistë, pasi është një marrëdhënie paragjykuar, jemi rritur me këtë kulturë për ta mohuar deri në pikën e fundit, fakt të cilin e ka shfrytzuar edhe autori i veprës, deri në momentin kur ka dalë ADN-ja, ka refuzuar marrëdhënien, nuk ka shprehur pendes, dhe gjatë emisionit ne do marrim vesh edhe marrëdhënien midis familjeve. Rezulton që ana 16 vjeçare ka fatin e mirë që nuk është e mitur nën 14 vjeç. Në thojze gjithmonë fati i mirë, pasi marrëdhëniet seksuale me të mitura nën moshën 14 vjeç kanë mbrojtje të posaçme nga ligji dhe ndiqen kryesisht nga organi i prokurorisë, pavarësisht nëse marrëdhënia është kryer me dëshirë apo kundër dëshirës së viktimës. Ndërsa për sa i takon të miturave nga mosha 14 deri në moshën 18 vjeçare, rëndësishme është gjithmonë shëndeti mendor i viktimës, pasi kjo vepër ndiqet vetëm me kallëzimin e viktimës kur ka pasur dhunë në gjatë ushtrimit të marrëdhënieve seksuale. Kjo është procedimi penal, por ajo që na intereson është rehabilitimi shoqëror, duke lexuar materialin që relaton gazetarja, pa dëgjuar palët, jemi përpara një traume familjare ku mohohen copza jete, mohohet një fëmijë, braktiset një fëmijë, normalisht organet e specializuara shtëpitë e fëmijës kanë gjithë stafin e përgatitur për t'i gjetur atij një familje, një përkujdesje kudo që ndodhet, por të mos harrojmë që kjo është një ngjarje e sotme, por ka një pasojë shumë të largët, për sa i takon efekteve. Pikërisht për këto pasojat unë falenderoj avokat vetëm për këtë fillim emisioni, sepse do kesh mundësi të bësh analizën e duhur mbasi të dëgjojmë këtë familje. Duhet na flasi pikërisht psikologja jon, Lorela Garuli, në lidhje me traumën që ka përjetuar kjo familje, por sidomos edhe vetë viktima, nga marsi vitit të kaluar për gjatë një viti, ku autori i akuzuar tashmë që është fundosur vetëm me datën 15 prill, kur ka ndalë edhe përgjigjja përfundimtare e ADN-s, e ka mohuar gjithçka dhe në çfarë presioni mund të ketë qenë vetë viktima, por edhe familjarët e saj. Sigurisht që përdhunimet dhe më tej dhe krimet seksuale janë ndër format, po themi, më të mëdha të shprehjes dhunës seksuale, por dhe të patriarkalitetit dhe të maskilizmit në një shoqëri si e jona që raste të tilla shumë herë mbahen të fshehura. Në vazhdim të logjikës që po thoshte avokati në fillim, unë jam shumë dakord me të në një pikë që këto janë të vërteta shumë të hidhura, shumë të shëmtuara, por që duhen thënë. Duhen thënë sepse është e vetmja mënyrë me anë të
familjes mund të marrin zgjidhje. Me gjithë problematikat e mëdha që ka ballafaqimi dhe pranimi i një të vërtetë e tillë, ato duhen thënë dhe duhen ndarë për t'i shkuar drejtësia deri në fund. Pse e theksoj këtë? Sepse shumë herë ajo që ndodh është që viktimat e përdhunimit ndjehen fajtore. Ky është problemi në thelb të tyre, domethënë të traumës psikologjike, në nivel të pandërgjeshëm dhe të pavedishëm, ato ndjehen fajtore dhe në vend që të ndjehen viktima që kanë psuar, domethënë këto, këtë lloj ngjarje që në gjykimin tim është shumë e shëmtuar, shumë makabër etj etj, në vend që të ndihen vetëm viktima, ndjehen fajtore dhe përpiqen ta fshehin turpin dhe me të gjithë pasojat që shfaq. Sidomos kur kjo ndodh në një familje e cila mund të jetojë dhe larg qendrës, mund të jetojë larg, siç edhe gazetarja, do të thotë që stigma, paragjykimi, meraku i mentalitetit, pasojat që vijnë prej tij bëhen edhe më të mëdha se sa vetë trauma. Do të thotë që i mbivendosen. Nuk i themi ne, do t'i thonë vetë protagonistët e kësaj ngjarje, jo vetëm minorenja, por edhe familjarët e saj, vetëm pas pak do të kemi mundësi të flasim në një koment më të detajuar për të kaluar tek zoti Paço. Zoti Paço, në lidhje me këtë histori, besoj e ke lexuar në media dhe nuk e di si është përjetuar nga ana jote dhe tashmë që i ke përballë teje, çfarë mund të më thuash në lidhje me këtë ngjarje shumë të shëmtuar? Dhe jo vetëm, ngjarja shumë e shëmtuar, krimi në vetvete është diçka që, siç tha dhe psikologja, nuk duhet pranohet në asnjë shoqëri, por faktikisht ndodh në vendet perëndimore. Bashkë me studentin e Luarasit, Donaldin, ne para se të hynim në emision, po konsultonim disa statistika në fakt të Instatit për 2018 dhe 2017. Vjet kanë qenë rreth 100 raste, që nuk është një numër i vogël, duke menduar që pretendohet se numri i rasteve të denoncuara është vetëm një fraksion i rasteve që ndodhin realisht në Shqipëri. Pra kemi 113 persona të akuzuar për kryerje të marrëdhënieve seksuale me dhunë. Avokati e tha shumë saktë që është shumë i rëndësishëm faktori mosh i vajzës, që ju me shumë delikatesë përdorni emrin Ana dhe është një vlerë këtij televizioni që respekton të drejta një vajze e cila është dhunuar dhe sot ka ardhur dhe kërkon drejtësi. Por nga ana tjetër mendoj se duhet të respektojmë të dyja palët. Faktikisht ne nuk kemi një person të dënuar për këtë krim. Kemi një person të akuzuar, një person që, siç tha dhe gazetarja, i është nënshtruar testit ADN-s dhe testi ka dalë pozitiv që djali i lindur nga Ana është djali i tij. Kjo praktikisht për ne tregon ndodhjen e ngjarjes, por derisa personi të jetë i dënuar nga një gjykat, mendoj se do ishte etike të përdorim termin pala tjetër ose i akuzuari për këtë vepër penale. Okej. Të falenderoj pedagog Spiro për të kaluar tek Donaldi. Donald. Të thoya që i akuzuari që tha dhe profesori, ka kryer një vepër penale vërtet shumë të shëmtuar, se kemi të bëjmë me një vajzë që është 14 vjeç e 6 muaj. Nëse kjo vepër penale do të konsumojë 6 muaj para ndodhjes, ai do kishte një marrë dënimi shumë herë më të rëndë se sa që akuzohet tani. Do të thotë diçka që në këtë vepër penale janë dy marshe dënimi. Është marshi dënimit 5 deri në 15 vjet, që është marshi dënimit normal, por në qoftë se ka sjell pasoja fizike të rënda ose psikologjike në vajzën, ky marrë dënimi mund të shkojë nga 10 deri në 20 vjet. Mirë, nuk e di çfarë pasojash mund të ketë sjell mbi vajzën, por shpresoj që prokuroria t'i marrë të gjitha masat e duhura para se të bëj akuzën, në mënyrë që edhe pala e dëmtuar të rehabilitohet, të kemi rehabilitimin e vajzës edhe të familjes së saj. Faleminderit Donald për të kaluar tek ana jonë, që besoj do ta ketë shumë të vështirë të rrëfehej drejt për së drejti në këtë studio. E ka pasur mundësi edhe përpara se të vinte në këtë studio të fliste për të gjitha mediat, megjithatë në mënyrë të detajuar, ndoshta për shqetësimet që të ka sjellë kjo ngjarje e rëndë në jetën tënde e një viti pothuajse e një viti më parë, do të tregohet hap pas hapi në studion e emisionit Me Zemër të Hapur dhe unë shikoj që ke shumë emocione, apo jo. Pranon të flasin fillimisht bashkë apo të flas pak me mamin që po e përjeton ndoshta ashtu si edhe ty në këto momente këtë transmetim? Apo do bëhesh e fort? Do jesh e fort?
Mirë, dua të flas pak me nënën tënde, sepse ka të pamundur vajza të flasi në këto momente. Dua të drejtohem tek mamaja jote, zonjë, të mos i ushtrojmë presion në vajzës, sepse kur është momenti që vajza të flasi, ne nuk mund të ushtrojmë dot asnjë lloj presioni, është e drejta e saj të flasi apo jo. Ju vetë si nëna e vajzës, kur e mësuat që diçka kishte ndodhur me vajzën në mars të vitit kaluar? Kur e kuptove? Sa kohë? Sa ditë më pas? Sa orë më pas? Se kishte ndodhur ngjarje shumtuar? Neve se dinja. Që pas më tregoj se ai tha, po tregove, tha, unë të therë mami, babi, vlezri. Unë të shuaj familje. Po? Unë ime, aja së tregoj, unë e mbajti sa e mbajti me 9 muaj fëmijë, ime e drezova shtetit. Ti vetë si nën, kur e kuptove? E ke parë të shqetësuar ato ditë vajzën, mbasi ndodhi ai akti shumtuar? Nuk e ke parë fare të shqetësuar, nuk kuptove asgjë? Asgjë s'kuptuam ne. Po kur e kuptuat? Kur shkuat për të vizituar tek mjekja e fshatit? Kur e kuptove? Po kuptuam ne në fshat. Në fshat? Infermierja. Infermierja e fshatit. Çfarë tha infermierja kur shkuat? Ajo tha, është fryt barku, më tha, ma, tha do të kesh shpejt. Pastaj më tregoi drejt më këte, tha, unë s'unë t'i tregoj një burri se... Kur i ke treguar bashortit? Po i treguar ku vajtën Bogradec, që na morën atje ne, na fotën atje, i thanë këtia, ne pastaj filluam qajnë atje. Sa muajsh shtatzan ishte vajza kur e mësuat ngjarjen? Pa 2 javë 7. 7 muaj. 7 muaj. Vajza ishte 7 muaj. Pa 2 javë. Pas 2 javësh. Pa 2 javë 6 muaj gjysmë. Aty e mësuat, ja u dha thjesht infermierja e fshatit, megjithatë unë do doja të ndaloja pak në këtë moment, kur infermierja ju tha që vajza është shtatzan. Ju si vepruat? E pyetët vajzën, çfarë kishte në jetën saj, çfarë kishte ndodhur? Sepse për gjatë 7 muajve ju thoni që nuk kemi kuptuar asgjë, po zotë. Tregoj unë tash. Kur e më kuptova, kur e kuptoj kjo, unë bazin e raki. Po? Edhe unë kjo nuk më thani. Ta mu e vajte kërdi policia, kështë ardhëm në shatë. Edhe unë zin e raki, kjo vajte tha mua, më tha ma dhe gjinde e fshatët dhe më kërën e familja. Shko, thashë. Vajta pritë të vi, i denë në 2. Kërë në 2, e erdi kërë e plaku i fshatit, në gjithë atë policën të pratetit, me erdhen aty, me erdhen më shtëpi, edhe më tha maj që kemi e lapë. Vajta unë, këto ishin të ambulanca, të spitali, në fshat. Vajta ati, sa do në barë që të dy neve, kërë mori ishte edhe në policitit. E mori makinën a ju, pyte, hajde mbrapa me je. Vajte me kapën personin. Se ishte me 10 personin, ligorë. E kapën me të neve, e kapja futet e. Kurse unë nuk theva dhe një përpit, njën e mori atë iku të pjetë. Erdi Bugadit. Kurse mua erda përpit më rakër, atë erda me shefin e kemi e Lefteri. E me Lefteri më dajkë unë në 7 e gjysëm, me 15 e torë. Edhe, unë më tha ma Lefteri se unë nuk dinja gjë dhe më se lvisa vendin, ku më tha Lefteri mua kështë që ka ngellë që pa shtazane, unë ka bako komendorë dhe më ratë të fikt. Më ratë të fikt në pra përngatit në degët. Edhe me të të kjo, nasho. Me gjithë atë neve pastaj, i erdhëm aty, i bom ato të dhonat, vajte pastaj e vizituan këto grata. E vizituan atë në ambulancët atë, e ndorën atë të tutën 6 muaj gjysëm, që ishte mbushë 7. Ashtë. Se më ashtë, nëse, marëm punë në 12, gjithë në apruj policia më shpineve, të natës. 12 natës apruj policia më shpi. Në mëngjes, erdi familje tia. Tha me që apashtu nuk e di një këtë andi, ata erdi, nuk e di një këtë andi, erdi e motra erdhen ato, ne unë i thashë që punë e bori me 100%. Se doli tuta balë për balë, ati anate doli balë për balë, edhe anate hodhi filmaj. Pastaj e do që të varë, ata e mërë me dhejtë, nuk e di më. E do që punë të varë, unë i thashë, pastaj, ata e motra tha ma dite, a monë tha bes, se ose murë kështu më të bonda, punë tha që të gruan e kishte tha shumë.
Ma gjinda më të theme, mua më mirë më shte vrarë, thash unë, edhe të të shte vrarë, edhe ka punë mos e kështë borë. Se po d'ishte një beqarë, d'ishte një ashtu, pa di, a ju lumë dhe të gjeti më mua, se që gjeti në tjetër, a ju ishte i vrarë. Gjeti më mua, bravo i qoptë. Mirë, mua më duhet të dalë në një hapësirë publicitare, kemi treguar disa detaje të rëndësishme, se si e keni përjetuar ju dhe se si keni mësuar faktin e kësaj ngjarje të rëndë, do ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi përsëri së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, na ndiqni. Jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, po flasim për një krim seksual ndodhur vetëm një vit më parë në fshatin veçantë të Pogradecit dhe vetë viktima është me mua në këtë studio, shoqëruar nga dy prindrit e saj dhe në këtë momente thash edhe një herë ne kemi quajtur Ana, emri i saj nuk është i vërtet, por të mos u identifikuar tek gjithë ata që po na ndjekin. Ne kemi vendosur këtë emër që vajza e ka pranuar me kënaqësi. Dhe në këtë moment dua të flas pak me vajzën, sepse gjatë lajmit të fundit dhe hapësirës publicitare në këtë studio kemi mësuar shumë detaje të rëndice në lidhje me të vërtet me atë që të ka ndodhur dhe ke qenë në klasën e 10 kur të ka ndodhur ngjarja e rëndë në klasën e 9 dhe ke ndërprer menjëherë studimet e tua, sapo ngjarja ka ndodhur apo nuk është kështu, dhe të flasim pak për ngjarjen, që nga ai moment në mars të vitit kaluar dhe deri në këtë çast që flasim, ti nuk e shkuar më në shkollë, apo jo? Jo. Ditën që ndodhi ngjarja ti ke qenë vetëm në shtëpi, ku ishin familjarët e tjerë? Babi me mamin që te motra. Në Rajcë. Në Rajcë, dhe sigur vëllezërit ishin me lopë një në shkollë. Pastaj, unë ishe vete aty, po bojnë e drejten. A ju erdi, edhe ishte qikësi i pirë dhe erdi dhe më shtyvi. Më shtyvi aty dhe... Dhe gjithë shka ndodhi në këto momente, për të mos e rënduar më rrëfimin tënë në këtë studio, dhe do doja të dija, ky person vinte shpesh në familjen tuaj, çfarë dënie kishte me familjen tuaj, vinte shpesh? Po ne i bashkuam dhitë se ajo i thoshte nuk të lo këtu, nuk të lo aty dhe. A kishe dyshuar më përpara te ky person? Jo. Asnjëherë? Asnjëherë. Ndodhi në mënyrë krejt të papritur dhe çfarë të tha mbasi kreu dhe aktin? Mos të të vras. Dhe ti, u friksove në ato moment? Nuk tregove? Megjithatë, siç e tregoi nëna, siç e tregoi babai më së shumti në këtë studio, ti ke vajtur pothuajse 6 muajshe, e pak javë tek infermierja e fshatit, ajo ka identifikuar që ishe shtatzan. Ti vetë, nuk e kuptuar asgjë në ato 6 muaj? Nuk kuptove asgjë? Asgjë. Çfarë ndodhi kur të komunikoi infermierja e fshatit që ishe shtatzan? Infermierja këtë lajmëroi policinë dhe erdhi. Infermierja lajmëroi policinë? Infermierja vits më tha. Pastaj erdhi... Ti vetë, çfarë ndjeve në ato momente? E besoje, arrije ta besoje? Kush ishte personi i parë që u hape për problemin që kishe? Shefi krimeve ishte. Ishte shefit krimeve? Nga thredin fshat. Po, dhe besoj se shefit krimeve ju referove në praninë të një psikologe, apo jo? Aty pastaj pate besim të këta njerëz dhe i referove gjithçka që kishte ndodhur. Apo jo? Mirë. Mund të themi diçka tjetër në lidhje me momentin që ti ke lindur djalin tënd? Ju e vendosët më përpara që djalin nuk do ta mbanin? Po, e kam vendosur. Që atëherë edhe thash nuk do ta marr dhe nuk e marr. Atjetër. Ishte një mendim i yt apo një mendim i joti personal? Vajte në spital, lindi djali, po? Vajte në spital, e lindë dhe... Dhe as nuk e ke parë? Jo, se kam parë. Në momentin që lindi? Në momentin që lindi... Ti ke qenë në efektin e narkozës, apo jo, dhe nuk e pe djalin? Asgjë. Nuk të shtyu kurioziteti kush ishte, si ishte fëmija? Jo. As nuk e pash, as nuk duhet asha. Mjekët më thej që luftuan deri në fund që të paktën ti të kishe mundësi të kishe një kontakt me djalin. Mjekët thanë, po unë nuk u thash. I thash unë nuk duhet ta shoh. Dhe e le aty në spital? Po. Mirë, mund të më thuash pse nuk shkon në shkollë? Në shkollë nuk shkoj se ai ka ardhur te shtëpia. Dhe kërcënohen aty.
Iris, do donim në lidhje me këto kërcënime, sepse më duhet pak qaste të lidhem drejt për së drejti edhe me policinë e shtetit, në lidhje me gjitha strukturat që duhet marrin në mbrojtje këto familje e cila që janë në këtë studio dhe kërkojmë vetëm mbrojtje, asgjë më tepër, plus asaj që ka ndodhur një tragjedi, një shok dhe ato janë ende në presionin e shokut psikologjik që kam mësuar dhe jo vetëm. Do doja të dija disa detaje më tepër sepse ju keni udhëtuar e pam edhe nëpërmjet pamjeve që ju keni dhënë edhe për redaksin e lajmeve, por edhe për emisionin me zemër të hapur. Përveç kësaj familje besoj se ke pasur kontakt edhe me komunitetin e fshatit. Çfarë flitet në atë fshat në lidhje për këtë ngjarje të shëmtuar dhe të rëndë? Së pari doja të flisja lidhur me kërcënimet që i drejtojnë kësaj familje nga të akuzuarit, pra nga pala tjetër. Që në momentin që unë kam shkuar për të biseduar me familjarët, e para gjë që ata kanë thënë është që jemi të friksuar, jemi në angth. Ata vinë çdo ditë, edhe në orët e vona të mbrëmjes, në orët e vona të natës dhe përveç faktit se i kërcënojnë duke ju marrë jetën, si që janë shprehur dhe familjarët, ata ofrojnë edhe lek në këmbim të faljes. Pra janë vetë fëmijët e të akuzuarit që shkojnë dhe i ofrojnë lek kësaj familje për të marrë faljen e... Ke mundur të kontaktosh me palën tjetër, Iris? Kam... Jam munduar. Po, kam tentuar të flas dhe nuk është e pamundur. Është e pamundur. Nuk kam marrë asnjë përgjigje prej taj. Megjithatë ne i bëjmë thirrje palës tjetër nëse po na ndjek drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur dhe këtu po flitet për familjarët e 55 vjeçarit që tashmë është i akuzuar dhe nuk mund t'i shpëtojë dot drejtësisë sepse me datën 15 prill kanë dalë edhe analizat përfundimtare të ADN-s ku zoti Biba, pra 55 vjeçari, është edhe babai i foshnjës 5 muajsh që vetë ana e ka lënë në momentin që e ka lindur, në atë moment në spital dhe më pas foshnja ka ardhur drejt Tiranës. Megjithatë në këto momente ne jemi lidhur me shefin e komisariatit të Pogradecit, me zotin Nikolaj Palla, për të mësuar diçka më tepër, a është marrë në mbrojtje kjo familje, kush janë procedurat që duhet ndjeki komisariati Pogradecit. Përshëndetje zoti Nikolaj. Përshëndetje. Në radhë partë falenderoj se je nga të pakët shefa komisariatës që ke një bashkëpunim jo vetëm me Irisin, kolegen tonë, por edhe me studion e emisionit me zemër të hapur dhe për këtë gjë të falenderoj. Kush janë masat që po merr policia zoti Nikolaj në lidhje me mbrojtjen e kësaj familje që ato e pak çaste më parë lutuan të gjithë dhe kanë një frikë të jashtëzakonshme se çfarë mund të ndodhë jo vetëm vajzës e cila ka ndërprer studimet e saj, por edhe vetë familjarët të cilët janë kërcënuar dhe madje i është afruar dhe rrushvet nga pala tjetër. Falenderit, ju falenderoj për emisionin, edhe për të mundësi që na jepni për të komunikuar drejt për së drejti. Si që edhe ju e thatë pak më parë, nga ana jonë në momentin që jemi vënë në dieni për ngjarjen e rëndë, janë angazhuar me njëherë shërbimet, kanë vajtur në vend, janë kryer veprimet e para proceduriale, kanë vazhduar hetimet intensive dhe aktualisht dosja është për gjykim. Me familje ne kemi pas kontakte të vazhdueshme, qoftë telefonike, qoftë edhe fizike, nëpërmjet specialistit të hetimit, por dhe të specialistit policimit në komunitet. Mund t'ju them me bindje të plot se nuk ka më shumë se 10 ditë që ne në vend kanë vajtur drejtori policisë qarkut, specialisti i hetimit, specialisti policimit në komunitet, është marrë takim me familjarët, është me të dy palët, me kryeplakun e fshatit, dhe nuk na ka rezultuar që ka pas kërcënime, kurse për pjesën që është afruar për të bërë tërheqjen e denancimit për të falur dhe për të afruar vlera monetare, na është thënë nga familjarët e të dëmtuarës, por që nuk është bërë një fakt i tillë dhe nuk mund të mbyllet edhe nëse duan familjarët. Kjo nuk mbyllet dhe ndiqet kryesisht nga ligji. Kështu që ne i garantojmë që ato të jenë të qetë dhe të vazhdojnë jetën normale. Pra vajza mund të i rikthehet shkollës? Vajza mund të vazhdojë shkollën normalisht dhe ne i kemi lënë dhe numër telefoni. Për shqetësimin më të vogël ne do jemi prezent në atë familje, por edhe kudo. Se për këtë punë jemi.
Të kuptoj, Zoti Nikolaj, po shikoj një lloj pasigurie ke të ftuarit. Specialisti policimit në komunitet ka kontakte të vazhdueshme edhe me familjen, edhe me të them kryeplakun dhe burime të tjera në fshat. Kuptova, megjithatë ato kanë probleme, na telefonojnë, nuk presim që ato të vinë dhe të na denoncojnë rastin. Na telefonojnë, vetëm një telefonat dhe ne do të jemi atje në çdo kohë. Nuk po denoncohet policia ditën e sotme, po flasim për ngjarjen e rëndë dhe duam rehabilitimin e kësaj vajze dhe të familjes së saj. Prandaj, na kuptosh këtu në këtë pikë. Tash në rastin konkret, neve jemi që fëmia mos e ndjej traumën që për ngjarjen që ka ndodhur. Ai të vazhdoj jetën normale dhe do ketë mbështetjen tonë. Faleminderit Zoti Nikolaj. Ato nëse do kenë shqetësimin më të vogël, do mjaftonte vetëm një telefonat që ne kemi lënë numër kontakt. Faleminderit Zoti Nikolaj për sqarimin publik që bëu drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Shpresoj të jenë sqaruar më mirë edhe këta familjar. Faleminderit dhe punë të mbar. Ndërkohë që besoj se e dëgjuat pra Zoti Nikolaj, që numrat e telefonit i keni në dispozicion, thot ai, prandaj policia e shtetit do t'ju gjendet gjithmonë pranë. Unë shikoj që ka miratimin edhe të babait të anës dhe të anës. Zonjën e shikoj pak skeptike, pak dyshuese. Pse dyshon? Tashmë e ke dhe publikisht thënien e Zotit Nikolaj. Ai e ka bërë edhe me vepra, gjithçka që u tha në këtë studio. Garanci është edhe gazetarja i jon Iris, e shikoj zonjën që gjatë hapësirës publicitare kishte një lloj tjetër komunikimi me ne, e shikoj që gjatë transmetimit ka një lloj stepjeje. Kështu i ke njohur edhe ti, teksa ke shkuar në familje? Është e vërtet. Edhe pse pra jashtë kamerës ajo ishte shumë e revoltuar, edhe shumë e revoltuar. Dhe e irrituar, dërsa në momentin që gjëja bëhet publike, stepet. Ndoshta besoj edhe nga ankthi dhe nga frika që ajo ndjen. Për edhe njerëzit që e rrethojnë te fshati. Ana tha ishte një vendimi imi për të mos e mbajtur këtë fëmijë, dhe ky ka qenë një vendim i pakontestueshëm. Megjithatë unë shikoj që edhe familjarët, sidomos nëna, ajo çfarë u tha Iris gjatë hapësirës publicitare dhe lajmit të fundit, që ne edhe familja nuk e donte atë fëmijë, pra është mbështetur. Unë nuk e di, a është vendimarrja e anës vet apo jo? Ka qenë e anës fillimisht, por mendoj se edhe shtysa e prindërve ka ndikuar shumë te ajo. Pasi është fëmijë, le të themi, minorene dhe nuk besoj se do të ishte në gjendje që t'i merrte vetë vendimet. Mirë, do doja të pyesja Iris Anën edhe për një detaj tjetër, emrin e personit i cili kreu aktin e shumtuar. E pate të letë t'ia thoje shefit komisariatit edhe psikologës? Apo kishe një lloj frike? Po, kishe frikë gjendë, po, se tha jam i mbrojtur, këtu tha dhe i tregova. Edhe i tregove. Mirë, Iris, ke tentuar që edhe pala tjetër të kontaktosh me palën tjetër, megjithatë nëpërmjet fjalëve të shefit komisariatit të Pogradecit, zotit Nikolaj, ai deklaroi që pala tjetër të paktën ka mohuar apo nuk janë gjetur elemente të kërcënimit siç pretendojnë familja, por besoj se këto element kanë ekzistuar sepse ato që janë të tre në të njëjtën moment kur kujtuan momentin e tmerrshëm të kërcënimit, megjithatë unë nuk e di, banorët e fshatit patë mundësi të pyesësh lidhje me ngjarjen si shprehen ata? Kam biseduar edhe me banorët e fshatit. Ata në fakt kanë opinione të ndryshme lidhur me 55 vjeçarin që ka kryer atë akt. Në fshat nuk është se kanë mendime shumë të mira, le të themi, lidhur me personin. Madje edhe familjarët kanë përmendur, nuk e di, kanë disa informacione të tjera shtesë, është edhe zonja që mund t'i thot, pasi ne i kemi biseduar së bashku, po. Janë shumë të rezervuar në fakt dhe unë shikoj që nga komunikimi me njëri tjetrin kanë shumë detaje për të thënë, por që nuk e detyrojmë dot dhe as nuk. Zonja ka patur informacione se kush ka qenë personi, mund ta themi? Kush janë informacionet që keni? Ata vinë te shtëpia dhe i kanë çuar ligor biba dhe i ka thënë na kaq pare dhe më liro baban tem. Unë nuk pranoj pare, se ne zduam lektari i bibës, buk me kryp kam për ngrën, dhe burin ma kanë raur 2 herë, jo 1 herë, po 2 herë ma kanë raur. I doli i kunati asaja quni halos këti të ligorit, që i pira, i vajti me dhi, e kapi e hodhi në kanal.
E kemi kërkuar të natën e burrin. Kur ka ndodhur kjo ngjarje, keni denoncuar në polici? Se unë nuk jam ashtu, se thash mos e bëjmë kështu, se unë do t'i thëmë të gjitha i me që erdha këtu t'i thëmë të tora. Kanë ardhur rangët të, pas e erdhe në shtëpi, mua kuj thështë, dhashën kuj e rëzuar më, së më bëjsha matë, pas e këna ti quni dhe shtërngoj quni dhe kjo. O babi, kuj e vrarë bre, më rafi tha i Flori. E që e Flori. A i tha, që e fute dajon tem ti, tha në burg, sa i s'ka bërë gjë, tha se qupa, tha, nuk e kam e dajon tem, tha. E kam i në tjetër, tha. Këto incidente që po të regoni në studio zonjë, i keni denoncuar në polici? Nuk e kam. Nuk i keni denoncuar, prandaj nuk ka djeni policia. Tash ja vinë erdhe në orë 1 të natës, ka në ardhë të shtëpia, të dritarja qupës, po më gjeti i bela në qupën, ja unë po a thomë troqë këtu të gjithë, erdi dhe një dhe shpia, unë burë dhe grua, burri se pata natë, unë sun të di një vetë, që ndrova kam qanë mbi kokën e këti fëmirit, po më besove. Unë një me, o do më vrasi, o do të vrasi. Unë këto nuk e lirej për, e ka do shteti dhe ju ndash e lironi, ndash mos e lironi. Ne aty nuk rinë, e ka shtëpi në Elbasan, e tiki në Elbasan më mirej, unë s'kam ku më drejtashëm. Unë fëmit ja, si shef, ja i dia jo. Unë fëmit, unë kam një plaka atje, me ndë orë ja ka para jo. Sa që ka pa me këtë fëmi, dhe ta shë unë sunë që ndrojë më në shpi, ata vinë i futin, na ka ish pare faik, më nëzirë një babi, më bo një babi, se babi e pa fashme. Ta shë kush e bori? A i e bori, a i ta maj fëmin e tia, se është o bërë 4 herë gjyshi. Mirë. Turp ta ketë për gruan e ka si zonjë shtëpi. Po ta bonde, me ndek të tyre, ta bonde me gruan e tia, jo me vladin të në shpite laj. E mund nga shkonje të cuca, a i mbrapa, nga shkonje në të nona mbrapa. Kishe mame të dinje pe ari pipës, e pe ligor pipës aty që s'po në aloj në hati, me se të mëjtusë me zara. E pa naj nuk e qojë në shkollë, unë jam, nuk e qojë qëpë në shkollë. Mirë, qëtësohemi pak zonjë në këto momente? Sa unë nuk e kam lopët aftëre ta jetë ati, unë e kam e vlatë, e kam rritur. Mirë, qëtësohemi pak në këto momente, sepse me njërë në bastirjes time publike ka reaguar vajza e të akuzuar në përmjet të rrjetit tonë social Facebook. Vajzën e kemi në lidhje të drejt për drejt telefonike. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Unë të falenderoj që ke reaguar me njërë në bastirje se kemi bërë në transmitim të drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur. Kush është versioni juaj dhe përballë këtyre akuzave kaq të rënda të kësaj familje në këtë studio, çfarë do të thonit? Nga ta që puna tati në studio nuk është asgjë vërtet. Sepse ajo vajza sërin dhe deri ditën e fundit që ka marrë policia nga shpjatime dhe ka thua ati përkuquar. Nuk u dëgjua mirë në fakt kjo telefonat, s'ka kuptuar askush në këtë studio. Ju lutem, regjia. Atëherë, edhe një herë mund të përsërisni pyetjen, të lutem. Po, të kemi dëgjuar pak qaste më parë, përshëndetje, asgjë nuk është e vërtetë deri në këto momente, kemi dëgjuar dhe më pas pyetja jote nuk është dëgjuar nga askush në këtë studio. Përsëriteni edhe një herë. Nuk është asgjë e vërtetë nga ata që thonë ata aty. Po? Dhe kush është pyeti? Sepse vajza deri ditën që e kanë arrestuar ka qenë në shka ime. Pra, vajza, deri në ditën që është arrestuar babai juaj, ka qenë në shtëpinë tuaj. Çfarë bënte vajza në shtëpinë tuaj? Po, vajza ajo vjen te raki. Po, pastaj? Me shpjatime, në qoftë se babai tim kishte bërë një gjë me këtë vajzë, këtu vinte në shka ime. Pra, ju kërkoni një pyetje nga familja e vajzës? Të lutem, analizat e ADN-s vetëm pak ditë më parë kanë fundosur babain tuaj sepse kanë dalë që ai është babai biologjik i foshnjës 5 muajsh, apo jo? Ma jo pretendoj që ka kapur me lunë në desë, po nuk është me lunë ajo gjatë. Është me dëshirë, thoni ju. Po babai juaj e dinte moshën e kësaj vajze? Të lutem, sepse ju jeni në fakt edhe me një person tjetër pranë telefonit, unë të kuptoj shqetësimin që ti ke, por babai juaj në momentin që ka kryer marrëdhënie seksuale me vajzën, e ka ditur moshën apo jo? Nuk e ka ditur moshën. Po si nuk e ka ditur moshën? Nuk e ka ditur se ka i pranë. Po vajza ka qenë në klasën e 9, si nuk e ka ditur moshën babai yt? Nuk e ka ditur se ai jeton edhe në emigrim. Mos gënje.
Bona shiflet. E bia është. Ishte babai yt në emigrim dhe nuk ja dinte moshën kësaj vajze që shkonte në klasën e 9? Me mbesën e tij e kam qenë në shkollën, pa e dinte. Pra, mbesa e babait tuaj, thot vajza ka qenë në një klasë me mua, në shkollë me mua. Si nuk e dinte babai yt? Pra, babai yt e ka ditur moshën, thot vajza, sepse mbesa e babait, kushërira juaj, ka qenë në një shkollë me vajzën. Ajo që për allos tonë. Pra, ju nuk keni asnjë lloj pendese për atë çfarë është kryer. Sepse janë organet e drejtësisë që duhet flasin dhe nuk duhet flasin fare në këtë studio. Mua më intereson kërcënimet që i vinë kësaj familje me njëherë mbasi ka ndodhur ngjarja. Ngjarjen do ta zbardhi drejtësia, dënimin do ta japi drejtësia. Pra ju mohoni kërcënimet? Jo e mohojmë, po nuk kemi vajzë për kërcënime, jo të mohojmë, nuk kemi vajzë fare. Po keni kërkuar të rreqen e padis? Të rreqen e denoncimit? Jo. Gjinje, po si shëti aty që erdhe solikët e? I keni ofruar para? Bona ishte. Ne familjarët asgjë si kemi kërkuar. Pra ju familjarët asgjë nuk keni kërkuar? Ka dëshmitar për të gjë. Për çfarë ka dëshmitar? Që keni ofruar para apo jo? Apo keni kërcënuar apo jo? Po, ajde kesi në shaf. Atëre, ne kemi çuar gazetaren tonë Iris Resh dash me mua në këtë studio, ndërkohë her pas here. Atëherë, ja ku jeni në publik dhe mund të thoni gjithçka. Pra, kjo familje sipas jush shpif apo jo? Pse nuk keni ngritur një padi? Të lutem kokën këtej, për mos u identifikuar. Të lutem, pse nuk keni bërë një padi për shpifje? Përse të bëj padi? Përse të bëj padi? Unë ka babai brenda dhe ajo pëlqet në shtëpi. Po mi pra, babai juaj është në duart e drejtësisë, do flasë drejtësia për babain tuaj. Po normali që do flasi, do vi dhe do flasi. Po do vi momenti do flasi, në rregull. Mirë, ke diçka tjetër për të thënë në këtë transmetim të drejtë për drejtë? Jo, asnjë gjë. Asnjë gjë edhe pse keni persona të tjerë. Vetëm drejtësi të thonë ndaj babait tim, asgjë tjetër. Kërkon drejtsinë e babait tuaj, por babai juaj ka kryer marrëdhënie seksuale me dëshirë apo pa dëshirë me një vajzë minorene. Kaq, do flasi drejtësia. Zonjë, duhet kuptosh vetëm diçka, nuk ka rëndësi me dhunë apo pa dhunë. Vajza ka qenë minorene, ka qenë 14 vjeç e gjysmë. Të lutem tani. Duhet bëhemi pak më serioz dhe të dënojmë veprimet e familjarëve tanë. Ju thoni deri ditën e fundit ka qenë në shtëpinë tuaj, megjithatë këto janë deta. Dëshmitarët mund na kontaktojnë ditën e sotme nëpërmjet numrit të telefonit. Ka qenë gazetarja aty, do ta ndjeki gazetarja edhe në ditët në vazhdim. Nga paneli im, ka pyetje për zonjën në fjalë? Jo, ishit, po, Spiro. Përshëndetje. Mund na shpjegoni nga e dini që marrëdhënia, nëse mund të themi që pas ka lindur ndërmjet babait tuaj dhe vajzës, ishte spontane, pra ishte me dëshirë, sepse vetëm nga ju po e dëgjojmë sepse dëshmia e vajzës është ndryshe. Urdhëroni një të dëgjoj. Më dëgjon? Po tani. Atëherë, nga e dini që marrëdhënia ndërmjet babait tuaj dhe vajzës ishte diçka e vullnetshme, pra jo me dhunë. Me dëshirë, më mirë. Po. Nga e di, nga e dini. Po nga e dini atë gjë, nga të kuptuar. Okej. Atëherë nga e ke kuptuar pra? Se të ajo rrinte nga babajtim, nuk i nase babajtim, rrinte vetëm në shtëpime. Pra vajza rrinte gjithmonë në shtëpinë tuaj. Ne besoni si njëri dhe nuk e besoni si kafshë. E respektonim si njëri dhe jo si kafshë. Pra, duke qenë se një vajzë minorene mund të qëndronte në shtëpinë tuaj, me të mund të kryej marrëdhënie seksuale sipas jush, me dëshirë? Se këtë nuk e kuptoj. Ja kishte qeti vetë. Atëherë mund të flasin nëna e vajzës, vetëm të lutem të kujdesshëm për të mos bërë. Po. Dëgjoj. Të lutem mos e prek mikrofonin, ju lutem, po?
Atëherë është larguar dhe nuk ka dashur të komunikoj me ju. Nuk e di regjia në qoftë se duhet filloj me komentet e të ftuarve të mia, apo duhet dalim në një hapësirë publicitare. Publicitet dhe rikthehemi pas pak. Mi jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt, siç po e ndiqni në fang gjatë hapësirës publicitare, diskutohet shumë në këtë studio, disa detaje duhen ndarë me teleshikuesin, disa detaje nuk i ndajmë dot për shkak të moshës së vajzës dhe jo shumë detaje të hollësishme edhe në publik me gjithçka që po ndodh në transmetim të drejt për drejt, po të paktën për herë të parë familjar të personit i cili akuzohet tashmë 55 vjeçarit ishin në studion e emisionit me zemër të hapur nëpërmjet lidhjes telefonike duke mohuar gjithçka dhe nuk mund të mohojnë marrëdhënien seksuale sepse thash edhe një herë analiza DNS ka konfirmuar gjithçka, por pretendojnë që marrëdhënia seksuale nuk ka qenë me dhunë, por ka qenë me dëshirën e të dyja palëve. Gjithsesi duhet flasë drejtësia për këtë akt të shumtuar, por duhet marrë në mbrojtje kjo vajzë, duhet rehabilitohet vajza, të rikthehet në shkollë, familjarët ndjehen të kërcënuar të paktën, siç po denoncojnë ditën e sotme drejt për së drejti. Do doja nga babai ose nga vetë Ana të më tregoni diçka në lidhje sepse ju nuk e mohuat faktin që një ditë përpara arrestimit të 55 vjeçarit ju keni qenë në shtëpinë e tij apo jo? Duke zier aki. Po. Keni qenë. Po, zinte babi unë. Dhe një unë ishin në shkollë. Po. Babi zinte raki. Po, ti vetë nuk e qenë? Unë thjesht ai çonje gazanin me kumdha ti, ti zinte dhe ikni. Vajza pyeti, përse kur babai im kishte kryer këtë akt, pse vinte vajza në shtëpinë tonë? Po, gjë, ajo mbajti mbisrin, me lopë, me dhimbje të tëra aty, ai na i bë dhe këtë krizën. E she si thotë bia, thikën, donte të së qafët, një rop. Do të flasi vetë vajza, ti pse shkoja? Po shkojnë ujë s'kishin dhe... Që një komine ka zanë. Mbas përdhunim... Sa që rakin, unë dhe iknje. Dinte në shtëpi. Po, mbas përdhunimit tënd, i shmangeshe këtij personi? I shmangeshe, unë asnjë nuk rinje me të më. Vetë personi ka tentuar të të ngacmoj dhe herë të tjera? Jo, asnjëherë, vetëm atë herë edhe asnjëherë tjetër. Ti i shmangeshe gjithmonë atij apo ai ty? Po ai ty të shmangej? Ai sa e pastaj shkonte me dhe nuk më as fliste më asgjë. Nuk të fliste më dhe ai nuk të ngacmonte. Mirë, e dëgjojmë pak avokatin dhe të ftuarit e tjerë? Filloj me avokatin me zotin Ylli Kamili, po avokat. Kemi dëgjuar palët, tabloja mund të jetë e qartë për ne, por edhe mund të mos jetë e qartë për gjithë ata që na ndjekin, kush do jetë mendimi yt? Pozita normalisht autori i veprës penale ka mbajtur qendrim mohues ndaj pasojave dhe ndaj viktimës. Dhe ky qendrim mohues është shoqëruar deri në momentin kur ka dalë analiza ADN-s, kur nuk ka më, domethënë, dyshime për sa i takon autorësisë për veprën penale, e cila të paktën deri në këtë moment domethënë është marrëdhënie me dhunë me të rritura, një vepër penale rrezikshme që parashikohet në enin 101 të kodit penal, me një marrësh dënimi nga 5 vjet deri në 15 vjet. Familjarët e zotit LB, po e quajmë kështu domethënë, qenë se nuk u dha emri i tij, zonja që folin telefon, duhet ketë parasysh diçka që duhet reflektoj, ta shikoj situatën dhe realitetin në sy. Babai i saj është një kriminal, i pa dënuar nga gjykata, akuzohet domethënë për një vepër penale, ka prova për këtë vepër penale, dhe duhet marrin masa domethënë që të tregojë domethënë rehabilitimin për sa i takon sjelljes së tij në mënyrë që të përfitojë ulje dënimit, ka masa 15 vjet domethënë e cila është shifra maksimale domethënë për këtë vepër. Veprime të tilla si veprime aktive për të korruptuar dëshmitarët, për të tentuar domethënë për të ndryshuar domethënë dëshminë, veprime të cilat domethënë përkrahin autorin e veprës penale duke u përpjekur domethënë për të manipuluar situatën në favorin e tij, kur nuk bëhen nga organe speciale dhe kur bëhen nga personat pa autorizuar janë përsëri vepër penale dhe familjarët duhet të kenë kujdes pasi sjellje të tilla në momentin që konstatohen nga forcat e rendit me njëherë, domethënë, sjellin arrestimin edhe dërgimin e tyre përpara organeve drejtësisë. Këtë nuk e them për t'i kërcënuar, i them për t'i këshilluar, pasi dëshiroj domethënë që të dy familjet të normalizojnë marrëdhëniet aq sa mund të normalizohen në këtë situatë që është shumë e nderë. Dhe pikë së pari, domethënë, duke pas parasysh që Ana ashtu si e kemi pakzuar, po. Ka nevojë domethënë për një kujdes shëndetësor domethënë të vazhdueshëm pasi ka kryer domethënë një operacion dhe një lindje në një moshë të papërshtatshme e të palejueshme nga ligji të paktën. Së dyti, si autori i veprës penale, familjarët e tij të zotit LB
duhet kenë parasysh që duhet t'i krijojë një mjedis social edhe kulturor të shëndetshëm kësaj familje e cila është viktimë. Ta shikojnë realitetin në sy, jeta domethënë nuk mbaron as sot, as nesër, as pas 15 vitesh domethënë kur mbaron dënimi i një personi, por duhet kenë parasysh domethënë që të minimizojnë sa të jetë e mundur pasojat e veprës penale. Qëndrimi i zonjës në telefon nuk e ndihmon fare domethënë personin i cili. Në këto kushte që pam avokat, bashkëtesa e këtyre personave shumë pranë njëri tjetrit, është e mundshme ligjërisht? Si mendon? Normalisht janë organet e specializuara të cilat duhet marrin politikat parandaluese për sa i takon acarimit situatës edhe normalizimit marrëdhënies. Jo më kot gjatë pauzave të emisionit unë i pyeta familjarët nëse janë të gatshëm domethënë që të shpërngulen nga fshati, të shkojnë të vinë në Tiranë, të krijojnë domethënë të krijojnë mbrojtje domethënë në një qytet metropol domethënë ku kjo histori nuk them se do fshihet, po të paktën mund të anashkalohet për sa i takon pasojave sociale. Dhe mora një përgjigje negative domethënë nga familjarët. Unë u shpreh mirënjohje si nënës ashtu edhe babait që gjatë kësaj periudhe i kanë qëndruar shumë pranë anës vajzës tyre edhe i ka në krah, edhe janë të gatshëm të sakrifikojnë gjithçka, nëna saj përdori edhe maksimumin e mjeteve mbrojtëse domethënë edhe të sakrificës deri në sakrifikimin e jetës ta për vajzën time, edhe unë e falenderoj domethënë në mënyrë të posaçme. Gjithashtu edhe babai pavarësisht domethënë nga konotacioni që u përpoq domethënë që t'i japi ngjarjes, neglizhencave të tilla për sa i takon ushtrimit kujdesitarisë prindërore, rezulton domethënë që ka besuar më shumë se duhet në një shoqëri e cila tashmë domethënë nuk mbështetet më tek besimi, por gjithmonë tek besimi dhe kontrolli i këtij besimi në çdo hap dhe në çdo fazë, pasi ky lloj sistemi domethënë të kthen menjëherë domethënë viktimë. Unë do doja domethënë që si familje këta persona, do flasim më saktë psikologja, ti trajtohen... Ligjërisht sa është i mundur rehabilitimi i kësaj familje? Një ofertë e jotja ishte që institucionet shtetërore t'i sillnin në Tiranë, këtë familje t'a sillnin në Tiranë. Duhet një trajtim psikosocial të vullnetshëm nëpërmjet një urdhri mbrojtje, mendoj domethënë që duhet bëhet domethënë kjo. Për sa i takon masave mbrojtëse që duhet ketë kjo familje domethënë në këtë moment për shkak të marrëdhënieve që ka me... Vetëm kjo familje, incidentet që tregojnë në këtë studio nuk i ka denoncuar në policinë e Pogradecit, se ne u lidhëm edhe me shefin e komisariatit dhe nuk ishte dieni për incidentet. Politikave parandaluese të acarimit social që kanë të dy familje. Pra, me këtë që ndodhi në studio, duhet marrë kjo familje një urdhër mbrojtje, thonë ju. Me këtë që ndodhi në studio, ne shikojmë që familja e autorit veprës penale nuk ka reflektuar nga fakti që ka dalë një provë re. Zonja që folin telefon du të dinë që po flitet domethënë për nënën e vëllait të saj, nga babai. Pra të do t'i bëjë llogarit domethënë çik si më ndryshe domethënë kur bisedon domethënë me një person tjetër. Tashmë domethënë kanë lidhje gjaku domethënë pavarësisht se ndoshta ato shuhen për efekte bjerësimi ose për efekte mohimi atësie. Sepse një pikë tjetër domethënë është fakti që çast qëndrimit vullnetshëm ka marrë autori veprës penale pas analizës ADN-s për sa i takon njohjet së atësisë, pasi është babai i atij fëmie, edhe nuk ka domethënë se si ti shmanget përgjithësisë, nëse prova është marrë në mënyrë të saktë dhe në mënyrë shkencore dhe të pakundërshtueshme, që besoj në këtë rast domethënë laboratorët janë tepër të specializuara, laboratori kriminalistikës është shumë i specializuar. Dhe njëkohësisht duke analizuar gjithë këtë situatë, duke marrë domethënë urdhrin e mbrojtjes, unë do të rekomandoja që kjo familje domethënë të marrë masa domethënë që të largohet domethënë nga ai ambienti mbyllur social, pasi fjalët drastike që u folën në këtë emision, sidomos në seancat e pushimit, nuk ndihmojnë domethënë në një bashkëtesë të qetë, në një gëzim të qetë të drejtave. Faleminderit avokat, dhe dua të dalë edhe tek të sinqert për familjen, por gjithsesi ti rekomandoja domethënë një trajtim të vullnetshëm, po edhe nga organet e policisë së Pogradecit, qofse është e mundur edhe një trajtim i pavullnetshëm social për sa i takon kësaj familje duhet bëhet, pasi duhet jetë i dhunshëm ndoshta trajtimi, sepse rasti është i tillë që acaron, agravon në situatat pa parashikuara për vite tëra, për një kohë shumë gjatë. Kemi folur në fakt se kemi një fëmijë dhe ashtu siç tha edhe nëna e anës, një fëmijë ka lindur një fëmijë, por më duhet të pyes pak edhe për djalin 5 muajsh. Me çfarë statusi ligjor do rritet ai fëmijë? Fëmia është i braktisur në një institucion specializuar, mbahet atje. Çfarë do t'i thuat atij fëmijë? Nuk kërkon domethënë që ta ketë domethënë nga afër, nuk e quajnë pjesë të saj.
Ndoshta zhvillimi i marrëdhënieve shoqërore në vendin tonë, domethënë, duhet për nënën, domethënë, duhet ta çojmë, domethënë, ta arsimojmë, domethënë, pak, sepse deri në moshën 18 vjeçare ajo ka kohë, domethënë, për të reflektuar, në atë kohë fëmia do bëhet 3 vjeç, është tjetër, domethënë, lloj ndjeje. Pra nuk është në gjendje për të vendosur vetë aktualisht në mënyrë përfundimtare për sa i takon lidhjes saj, domethënë, me fëmijën. Diçka i kujtoj, domethënë, që deri në moshën 18 Ka risk birësimi deri në moshën që nëna të bëhet 18 vjeç dhe fëmia të jetë 3 vjeç? Ai fëmijë nuk mund të birësohet. Nuk mund të birësohet, po. Nuk mund të jepet. Nuk ka asnjë lloj riski. Ka ndalesë legjislacioni dhe nëna nuk mund të japin, domethënë, pëlqimin e saj, është taksative, domethënë, është në ligj. Por gjithsesi deri në atë moshë ana duhet të shkojë në shkollë pasi mungesa arsimimit saj krijon një distancë shumë të madhe me shoqërinë. Ajo nuk mund të ngelet e izoluar atje në Velqa, në Pogradec, duhet domethënë shohi domethënë jetën, duhet ta ndërtoj jetën në një qytet më të madh, më vjen keq domethënë që e them këtë sepse braktiset fshati, braktiset njerëzit që dashurojnë tokën, që e punojnë tokën, që japin prodhimtari, por ky lloj mentaliteti i prapambetur mund ta bëj anën domethënë që të marrë njohuritë e nevojshme dhe kur të shkojë atje të shkojë mësuese domethënë në atë fshat, edhe të edukoj fëmijët vajzat nga dhuna, sepse e ka kaluar vetëm jetën e saj dhe askush më mirë se ajo nuk mundet që ta luajë domethënë këtë rol. Nuk i di anërat e saj, psikologja mund të flasi me to. Po, mund të flasi psikologja, do ta pyesim anën në fund të emisionit. E një vepre të rënd penale të rehabilitohet. I këshilloj familjes që sot janë në Tiranë, tek Ministria e Drejtësisë, në zyrën e ndihmës juridike falas, të marrë një avokat, ta kenë domethënë në krah që të ndjeki çështjen gjatë procesit penal, që të rehabilitohen të drejtat, sepse ato para që janë ofruar nuk janë para që ofrohen, nuk janë para që duhet merren domethënë për kompensim, por janë para që duhet merren për të stabilizuar gjendjen ekonomike dhe sociale. E dëgjon si thot zotria, janë para turpi dhe ato para nuk duhet të ofroheshin në atë mënyrë. Ai s'ka para drejt. Ai do na këto unë thosh të thonë ka mos e gënjem në atë, gënjem atë, mos e ke bakti, gënjem me lek. Menduan se mund të manipulonin nëpërmjet parave. Librat e sotëm, domethënë fjalën turp nuk e kanë. Pa librat e mos vitit 95 kemi ndryshuar sistemin, nuk e njohin fjalën turp, njohin cënim të ndjenjes, cënim të dinjitetit, njohin të drejtën për kompensim. Por këto libra përfshi edhe Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Nuk e njeh më fjalën turp. Fjala turp nuk ekziston më për sa i takon ligjit. Fjala turp ekziston në tavolinën, aty ku ti zjen rakin, aty domethënë ku pjek mishin, aty domethënë ku ulesh me bashkëshorten, por në legjislacion ka tjera fjalë. Do doja shumë domethënë qëndroja shumë gjatë me ju domethënë për t'ju shpjeguar që nuk bëhet fjalë për t'i marrë ato para për të tërheqë domethënë kallëzimin. Bëhet fjalë për të rehabilituar, për të marrë ato para që ju kompenson të drejtën për zhvillim shoqëror. Pra është një lloj dëm shpërblimi ose ta themi në gjuhën më të thjeshtë për ta kuptuar këta familjar. Jo për të tërhequr denoncimin, ne do ta lëmë drejtësinë vendosim mbi autorin e kësaj vepre makabre, por njëkohësisht mbasi të dënohet ky person, keni të drejtën e kompensimit për të rehabilituar ju gjithë si familje. Nuk e di a e kuptuat apo jo. Unë u bëra shektar që e mora e futa unë arrit bibën burë. Sa unë e i thashtë o morë rrituni thash. Dhe shumë mirë ke bërë që e ke dënuar, shumë mirë ke bërë. Ta shi vinë, shkojnë, cëzë ashtu, dhe shkojnë të lumëturim që. Se më duhet ta menagjoj kohën, avokat. Shkojnë të japin, thot, ka ish lek, ato lekës që si dua unë, ato i dalin burit për hundën, dhe pasaj thot i hapin, dhe në vetë vret burit më lefë me të rrugëve. Dëgjojmë pak edhe profesor Spiron, po Spiro. Çështja ndryshoi pak gjatë kalimit kohës. Me avokat Kamerin kam shumë respekt, por nuk jam dakord këtë rast, sepse nuk mund ta groposim palën tjetër. Çështja është në gjykatë dhe po zhvillohet. Fakti që kemi një test ADN-je para 10 ditësh që provon aftësinë e fëmijës lindur, nuk provon kryerjen e marrëdhënieve seksuale me dhunë. Donaldi e theksoi në momentin e parë. Nën 14 vjeç ju e përmendët më parë që fillon prokuroria çështjen dhe është një vepër penale shumë e rëndë. 14 vjeç deri në 16 vjeç vajza nëse del që ka pas vullnetin, që unë nuk e vej fare në dyshim që vajza po tregon të vërtetën duke thënë që nuk ka dashur, por
çështja nuk është e mbyllur, nuk mund ta viktimizojmë njërin palë dhe palën tjetër ta konsiderojmë kriminal. Se kanë dhe ata familja Nuk mund ta quajmë kriminal pa pasur një vendim gjykate. Gjykata është ajo që jep të drejtën. Është kriminal apo nuk është kriminal? A mund të kemi një rrethan lehtësuese për palën tjetër që vetë vajza e që është i dehur, po nga ana tjetër mund të themi që pozita e tij është e rënduar sepse ata kanë pasur marrëdhënie. Dakor, se tash do flasim rolin e avokatit, do të jemi domosdoshmë pak objektiv. Zotëria ka hyrë në familje, i ka hyrë në shtëpi, domethënë dikujt pa pëlqimin e pronarit të shtëpisë. Edhe rezulton që ka një fëmijë domethënë me vajzën. Dhe mos ta keni domethënë dyshimin për sa i takon ekzistencës së dhunës. Problemi qëndron tek fakti se kemi njohjen, kemi ndodhin ngjarja ndodh, vajza e merr vesh pas 6 muajsh, kalojnë edhe 2-3 muaj, ka lindur fëmia dhe vajza pas ka qenë tek shtëpia. Ngjarja nuk ka ndodhur në banesën. Se ishte tek shtëpia e tyre, si sta vajza. I futi frikën e do mos tregoda do të thërë të bëj. Pra kemi kërcënim. Për këtë kërcënim, ju duhet bëni denoncim. Përgjegjësi i policisë që foli përpara, u tregu shumë i gatshëm, ishte shumë korrekt. Ju ka dhënë numrin e telefonit, duhet bëni denoncim nëse është kërcënim. Kërcënimi dhe aty do të bëjë tregoj babait, unë të thaj. Të bëjë dhe ai bëjë çama kjo kishte frikë, edhe me tash unika me tash ta thaj. Duhet të themi dhe që palës tjetër që denoncimi nuk të riqet më për shkak të moshës së vajzës që është 14 deri në 18 vjeç, pasi është bërë denoncimi nuk që ndiqet me ankim. Me ankim, ndiqet kryesisht nga shteti dhe nuk mund të kthehet edhe sikur pala e dëmtuar të kërkojë tërheqjen e ankesës, ajo nuk ndodh për asnjë arsye. Sepse vazhdon prokuroria normalisht. Do procedurë janë të pa informuar juridikisht dhe jo çdo njeri mund të marrë vesh nga ligjet, edhe unë ju falenderoj që e prekët edhe këtë pikë, megjithatë ishit në mendim kundër nga avokati. Jo mendim kundër. Që mendimi i avokatit nuk ishte korrekt. Jo, ta saksojmë se avokati. Jo, mirë që kemi këtë mendim. Avokati më kuptoi shumë mirë, po ta shpjegojmë për publikun, nuk kemi kundra. Ideja është që gjithë provat tregojnë fajsin e të akuzuarit. Po gjithsesi të jemi pa korrekt dhe të presim një vendim. Testi ADN-s, vajza që deklaron që ka qenë vetëm një rast, ka qenë i pirë, njohja me shtatzanin vetëm muajin e 7, janë gjithë element që na nxisin. Fakti që ka qenë i pirë nuk e lehtëson pozitën ligjore të absolutisht jo. Ai ka ditur që në shtëpi ka ekzistuar vetëm vajza apo jo? Pyetja ime është një fëmijë minoren. Pasi një vajzë është përdhunuar. Që dhe vetë. Është shtatzën, lind fëmin, pse vazhdon të shkojë tek shtëpia e përdhunuesit? Nuk arrit ta kuptoj. Pra e mohon atë që tha vajza të akuzuarit. Jo, Spiro ka qenë edhe në presionin e kërcënimit, Ka qenë në presionin e kërcënimit, si mund t'i thoshte babait tu nuk vi aty sepse çfarë problemi ka? Atë duhet të themi dhe aty del kërcënimi real. Fakti që ajo nuk e mohon që deri atë ditë ka qenë në shtëpi, duke zier raki, ka dënuar babai se babai nuk e gjë. Mirë, të mos hymë në detaje, le t'ja lëm drejtësisë për të ushtruar presion tek drejtësia. Po tregoj babit, e tregoj atë. Edhe tuta mori frikë, edhe tuta ndaj, edhe tuta kërki. Po styret të bëjnë edhe akus për kanosje. A duhet të marrë mendimi edhe pak i psikologës? Po, besoj të. Lorela, jemi në dy mendime të njëjtat, por me rezervat e veta si Universiteti Luarasi ashtu edhe përvoja gjatë e zotit Ylli Kameri. Gjithsesi është mendimi yt përfundimtar. Sa i takon ligjit, unë nuk merrem fare. Jo për ligjin, për pozitën që ka qenë vajza. Pozitën e vajzës. Në fakt, në këtë situatë, mua më duket shumë jo etike që ne të vëmë dyshim pse ke shku dhe pse nuk ke shku, dhe realisht qëndrimet që shoqëria shqiptare mban ndaj përdhunimit janë shumë të gabuara dhe devijante. Dhe më falë, me gjithë respektin, ne jemi kolegë, ju jeni pedagog, pyetja që ju bët, mua më duket etikisht e pa përshtatshme dhe jam shumë e indinjuar nga kjo. Kuptoj qëllimin. Jo, një sekund, lërë ta përfundoj. Atëre. Ndoshta të kuptojmë qëllimin, ta dëgjoj? Po një sekund tani, nuk mund t'i themi një vajzë që është 15 vjeç është përdhunuar dhe t'i themi pse shkove prap tek shtëpia e
Nuk është ky fare problemi. Dhe në vazhdim të kësaj logjike, me gjithë respektin që kam dhe për avokatin, nuk jam dakord në një pikë tjetër të logjikës së tij të rehabilitimit. Avokat, nëse ne pretendojmë dhe themi që të largohet, po themi, familja e viktimës nga vendi i tyre, ne në mënyrë të pandërgjeshme, pa dashje. Unë e kuptoj shumë mirë dhe jam shumë dakord me ju që mendoni që ato duhet rehabilitohen si nga ana edukative, arsimore, kulturore, sociale etj dhe të integrohen. Por në mënyrë të pandërgjeshme ne i japim një mesazh familjes së dhunuesit dhe familjes së viktimës që dhunuesi mund të rrijë në vendin e vet, mund të rrijë aty sepse domethënë nuk i ndodh asgjë, nuk cënohen dhe ndërkohë largojmë viktimën. Është njëjta logjikë që ka dhe ligji shqiptar dhe për burrat dhunues. Domethënë largon gruan nga shtëpia, jep një urdhër mbrojtje, çon gruan në qendrat rehabilituese të grave të dhunuara dhe e lë burrin në shtëpi. Jo, kjo është gabim. A nuk do ishte më mirë integrimi i kësaj familje në metropol, siç tha avokati, për një qëllim më të mirë, jo për t'u larguar kështu si ju e komentuat, Loren? Ata nuk e përballojnë dot ndryshimin e vis, ata nuk kanë ku. Po më larguat që andi, unë jam i vrarë. Po sigurisht pra ata nuk kanë ku t'ikin, këtë po them dhe unë, keni shumë të drejtë. Keni shumë, janë shumë persona. Kanë shumë të drejtë, nuk kanë ku ikin, nuk e përballojnë dot. Unë po më gjeti një rast. Pendet e fajt bipa. E tha veti biri, 3 gjenaze, po nëzori 3 gjenaze, edhe unë të t'i nxjerë pastaj, dahe më skemi. Atëherë, situata shumë e tensionuar në familje. Familjen është të gjohet fjala avokatit, të marrë një avokat dhe ta ndjekin çështjen si avokat viktime. Me thënë që t'i çojnë deri në fund çështjes. E vërtet, po, Lorela. Lorela. Situata shumë e tensionuar sepse jemi përballë një traume jo vetëm të minorenes, po të gjithë familjes. Ne që i shikojmë, kemi shumë qartë që është një familje vulnerabël, të cilët nga pamundësitë e shumta ekonomike, arsimore që kanë gjenden, jo vetëm janë gjendur, kanë qenë pre, sepse abuzuesi nuk e ka zgjedhur rastësisht. Dhe unë nuk dua të mendoj dhe ne të themi në këtë studio që ka qenë i pirë, ka qenë një rast spontan, hajta ta justifikohet dhe 50% i iki faj. Absolutisht jo. Kjo nuk duhet ndodhë dhe nuk duhet ta qenë unë që e lehtësojmë pozitën e të akuzuarit ose e rëndojnë. Unë nuk e di juridikisht, unë po flas nga ana sociale, që ai ka qenë i pirë, mund ta lehtësoj pozitën e tij, po ka pozita që rëndojnë. Do vinte shumë keq nëse do lehtësoj pozita e atij në çdo rast. Atëre, ajo që ndodh është që për të folur sa i takon për rehabilitimin social psikologjik të vajzës, që besoj gjëja më e rëndësishme dhe kryesore. Ti duhet vazhdosh shkollën. Sigurisht që jeta është e gjatë dhe unë uroj shumë që ti ta rimarrësh veten me ngadalë. Fatmirësisht ashtu siç tha dhe avokati, ke dy prindër të cilët të japin mbështetje në ato mënyrë që ata dinë dhe ashtu siç ata dinë dhe ata munden. Gjëja kryesore, sepse normalisht thash, kemi një familje e cila gjendet përballë traumës, jo vetëm vajza, dhe do duhej të punohej paralelisht në shumë aspekte. Sigurisht që dhe ju do duhet jepni mbështetjen sa më të madhe për vajzën, siç e keni dhënë dashurinë shumë të madhe për të, sepse ajo ka nevojë. Asaj është thyer një gjë shumë e rëndësishme brenda vetes. Viktimave të abuzimeve seksuale, sidomos kur janë dhe të rritur, jo më minoren, i thyhet shumë besimi tek të rriturit dhe tek njerëzit. Do të thotë që i duket sikur nuk i duan, i duket sikur kanë faj, sikur kanë turp. Absolutisht këtë gjë nuk duhet ta mendoni. Ashtu siç tha prap dhe avokati, turpi dhe faj nuk është i juaj në asnjë mënyrë dhe asnjë përqind. Ju keni shumë të drejtë që të vazhdoni, domethënë të mbani qëndrimin që keni mbajtur, keni bërë shumë mirë që e keni denoncuar. Vajza uroj t'i kthehet. Shkolla tani është duke mbaruar sepse po vjen muaji maj, vitin që vjen, të vazhdosh shkollën, të përqendrohesh aty, më vonë të bësh një gjë që ty të pëlqen dhe absolutisht mos ta konsiderosh këtë ngjarje fatkeqe të jetës tënde si përfundim. Mos lejosh në asnjë mënyrë që kjo gjë që ndodhi të ndryshoj komplet rrjedhën e jetës ty. Jo, ti je shumë e re. Ai do ta marrë dënimin që meriton, ti duhet ta mendosh këtë gjë dhe në asnjë mënyrë të mos ndihesh fajtore. Ti nëse ke nevojë duhet flasësh për këtë gjë, për gjërat negative, për gjithë ndjesitë dhe emocionet negative dhe të kuptosh që ka njerëz që të duan, ke një familje që të do, që të mbështet aq sa mundet dhe absolutisht duhet të mendosh, të përpiqesh me ngadalë ditë pas dite të ndërtosh vetë vlerësimin dhe vetë besimin tek vetja. Kjo është gjëja kryesore që mund bëhet dhe unë kaq mund të them për ta ndihmuar, duke qenë që nuk e kam afër. Faleminderit, nuk e di avokat, ke diçka të fundit, vetëm shumë shkurt sepse jam në fund. Jo, absolutisht unë pata dëshirën dhe të thënë që të theksoj faktin që
në momentin kur autori veprës penale gënjen, mban qëndrim mohues, domethënë në një fakti dhe rezulton që fakti është i ndryshëm, ai është domethënë më tashmë një person i pabesueshëm, domethënë për sa i takon organeve drejtësisë. Në rastin kur kallëzuesi ose deklaruesi domethënë i dhënave mban një qëndrim konstant i cili vërtetohet nga faktet e tij, atëherë domethënë ai është një person i besueshëm për sa i takon domethënë dëshmisë që jep. Kështu që në këtë raport, duke pas parasysh gjendjen aktuale, e vetmja gjë që mund të rekomandoja është pranimi i realitetit dhe në këto kushte të merren masa për ta menaxhuar domethënë këtë realitet në funksion të rehabilitimit social, sidomos të familjes së vajzës, e cila është baza për të rritur vajzën e tyre dhe për të kaluar një traumë e cila nuk kalon për momentin me përjashtim të rastit kur kjo bëhet pjesë e jetës dhe trajtohet domethënë pa tabu. Dhe koncepti im në largimin nga fshati domethënë ishte ky për të larguar, për të marrë domethënë dijet e nevojshme, aftësitë e nevojshme për të përballuar jetën, për të përballuar këtë traumë, sepse nëna e shikoi që e trajton domethënë me një mentalitet patriarkal, babai po ashtu domethënë, për të mos thënë edhe sjellja domethënë është e tillë. Desha të bëja edhe një... Faleminderit, Donald, jam drejt fundit, po. Dhe të thoja që palës tjetër që vetëm me presionet edhe me ofrimin e lekëve kësaj familje ata thjesht e rëndojnë pozitën e të afërmit e tyre dhe nuk e lehtësojnë. Po, Spiro, faleminderit, Donald, kella fundit? Ti kthej vetëm një përgjigje të shkurtër psikologës që e vlerësoj atë që tha dhe absolutisht nuk isha për qëllim të ulja. Por është shumë e rëndësishme që ne të themi vërtetën dhe vërteta është që kemi pafund fakte që e rëndojnë shumë palën e akuzuar. Por praktikisht familja ka vazhduar të jetoj, sikur asgjë s'ka ndodhur, deri në momentin e zbulimit të testit ADN-s që dhe gazetare në shpjegoi rrethanat dhe provimit të kryerjes marrëdhënieve seksuale, që avokati e përmendi si shembullin më të mirë të inkoherencës, të pasaktësisë në dëshminë e të akuzuarit. Ju falenderoj të katërve, falenderoj Irisin për këtë sakrificë të madhe të jashtëzakonshme ditën e sotme, edhe e pash që vajza Ana ka një lidhje të jashtëzakonshme me ty, shkëmbimi me sy që keni bërë njëra tjetrës, besimin që ajo ka her pas here teksa komentonin të ftuarit e mi, duket se keni edhe një lidhje shpirtërore. Unë doja edhe ti falenderoja që pranuan të vini sot me ne dhe ata e dinë edhe vetë që unë do t'jem mbështetje për çdo gjë që të kenë. Mua më kanë këtu, dojmë gjithmonë për ata. Falemderit Iris për punën e jashtëzakonshme, por para se t'ju falenderoj, mund të themi diçka të fundit, po zonjë? Ajo cucën çunin ta çojë në Greqi, ka thënë Ligori, do nxjerr 3 xhenaze për një shtëpie. E tham mirë këtë. Tash cuca do martohet fjala vin, ai nuk e le rahat, dhe çunin ta çojë në Greqi, ai të ma vrasë fare, një këtë kini. Po, pra ndjeni të kërcënuar me gjitha të ndihmën. A ju ka shpinë në Elbasan, e të shkojnë në Elbasan? E shkojnë në Elbasan, ka shpita ti, bori shpita, e shkojnë në Elbasan. Okej. Ka 3 kaqe ati. Ti vetë, Anë, do më premtosh që do ta vazhdo shkollën, apo nuk është kështu? Do më pajisësh me një urdhër mbrojtje, do flisni me Irisin për gjithë shka që ju nevojitet. Falenderoj Anën dhe familjarët e saj, falenderit edhe ju mi që na keni ndjekur ditën e sotme. Vazhdoni na shkruani në faqen tonë të Facebookut, jepni mendimet dhe opinionet tuaja në lidhje me temën e ditës, pse jo edhe një ndihmë konkrete për rehabilitimin e kësaj familje dhe të kësaj vajze 15 vjeçare. Në faqen tonë të Facebookut mund të bëni edhe denoncimet tuaja për të kthyer personazhet të kësaj studie. Ndërkohë, të gjithë ju që nuk na keni ndjekur në këtë fashë orari, na gjeni në kanalin tonë në YouTube. Kjo është faqja News 24 Albania. Klikoni tek emisioni me zemër të hapur dhe gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Ndërkohë na gjeni në agjencinë e lajmeve Balkan Web, gazeta shqiptare online. Duke ju uruar një fundjavë sa më të këndshme, pa stres dhe pa probleme, bashkë takohemi në mesditën e ditës hënë. Deri atëherë ja kalofshit bukur.